e prangosën të martën në Elbasan. Por 51 vjeçarit nga Pudojeva të njëjtën ditë i doli punë edhe me policinë e Kosovës. Pas arrestimit të Y.A, 51 vjeçar në ndyshimin për kontrabandim të armëve. Këtu në qytetin e Pudojevës u bastes edhe shtëpia e tij, ku gjetën një shumë konsiderueshme e fishekëve. Në raportin e policisë thuhet se njësiti i hetimeve të krimit të organizuar. Gjatë kontrollit përveç 293 fishekëve ka gjetur po ashtu edhe një pushkë gjuetie me leje që ishte në emër të babait të dëshuarit. Tek shtëpia e këtij të fundit, të mërkurën pati vetëm fëmijë, të cilët i than klanit se asnjë nga të rriturit nuk gjendet aty. Pas kontaktit me djalin e të arrestuarit, ekipi të televizionit i u ndalua të xhiroj afër shtëpisë së tyre. Ndërkaq në katin e parë të shtëpisë, i dyshuari ka një lokal të natës, të cilin e menaxhon vetë. Qytetas i Kosovës u arrestua në Elbasan me dyshimin se po kontrabandonte armë nga Serbia për në Shqipëri. Gjatë operacionit për kapjen e tij, në veturën që po e drejtonte 51 vjeçari u gjetën 19 pistoleta të kalibrave të ndryshëm, 400 fishek si dhe 1.6 kg tritol.